Mirë, jemi rikthyer, do të vijojmë më tek kur ministri njoftoi dje ndarjen e Ministrisë së Financave nga ajo e ekonomisë. Të dyja ministritë u bashkuan në vitin 2017. Janë shumë të pakta vendet në Europë në fakt që kanë bashkim të këtyre dy ministrive. Ngrihet pyetja, kjo ndarje a e dobson rolin kontrollues dhe disiplinues të Ministrisë së Financave mbi financat e shtetit? A kemi më shumë përfitime apo humbje nga ndarja e dy ministrive? Për gjitha këto, kam kënaqësinë që të vijoj bashkëbisedimin me ekspertin ekonomisë, zotin Fatos Çoçoli. Zotë Çoçoli, vijojmë me një tjetër temë, jo pak e rëndësishme. Po. Ministria e Kulturës tashmë do të jetë pjesë e Ministrisë Ekonomisë, Inovacionit edhe Kulturës, drejtuar nga Blendi Gonxhe. Çfarë do të sjellë ky kombinim i tillë? Anët pozitive, le themi anët negative, do të jetë efikas ky kombinim? Besoj se po, sepse kultura do të marrë më shumë fonde, kjo asçi diskutohet. Kur ke edhe ekonominë brenda, pra kur ke edhe projektet, strategjinë, planet e zhvillimit e ekonomisë sonë kombëtare, brenda një ministrie ku është kuptohet vëllezër, motër si jamese apo vllaz si jamese edhe kultura, shumë mirë. Madje në gjykimin tim të kishte një pjesë të Ministrisë së Ekonomisë edhe në shëndetësinë tonë publike, ministrinë shëndetësisë apo ministrinë e arsimit, aq më mirë do të ishte sepse më shumë fonde do të livroheshin realisht në momentin kur do të bëhej, do ngjizej buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm. Pra, mund të themi se ekonomia në rastin konkret është në funksion të inovacionit, kulturës. Ekonomia i bën shumë mirë kulturës sepse i jep motor të ri financues, për këtë asgjë diskutohet. Inovacioni ka nevojë, ne dimë që startupet përveç idesë së mirë ka nevojë edhe për fonde, kështu që lidhja mes Ministrisë së Ekonomisë që ketë brenda edhe dimensionin e Ministrisë së Inovacionit është një lidhje për gjykimin tim simbioze mirëfillt, kështu që e përshëndes, por edhe kulturën përse jo, sepse të investosh në kulturën tënde vetëm gjëra e mirë, është aq më tepër që ne kemi një kulturë shumë shekullore dhe aq më mirë të investojmë pak më shumë para për të gjithë. Mund të themi se do të ketë vëmendje për kulturën dhe inovacionin, më shumë vëmendje. Nëse ti zhvillon kulturën e vendit tënd, a turizmin kulturor aty e ke. Dhe ne dim bumin që kemi në turizëm. Kështu që e shpresojmë ta kemi. Ato para në shfrytëzim edhe për të rritur turizmin kulturor të vendit tënd për ta bërë vizitorin e huaj të regjës për ndër Shqipërisë është tashmë, por akoma dhe më shumë nëpërmjet tureve kulturore, një gjë e mirë është. Vetëm mirë do të kemi. Ta garantoj i dashur i lirë që vetëm mirë do të kemi nga kjo ngjizje, pra bashkim ministri shoh vetëm sinergji. Në fakt ke përgatitur edhe dy tabela pse duhet. Nuk kam parë sinergji dhe ta them me plot gojën, e kam thënë që në fillim që nga viti 2017 që ti përmendën me drejt kur u krijua kjo superministri, ministri me dy koka praktikisht. Një krijesë që unë e pash në fillim me dyshim sepse e kemi përmendur edhe në tabelë një ministri e financave në si mision kryesor të saj ka si të sjellë sa më shumë të ardhur buxhetit të shtetit, ne e dimë. Është arka e shtetit aty. Po. Dhe ky mision pavarësisht se nga sipër nga helikopteri ngjitet edhe me misionin e Ministrisë së Ekonomisë, po pak të ndara janë ato sepse tek e fundit Ministria e Financave është përgjegjëse si të arkëtoj sa më shumë para dhe si të disiplinoj ajo që ti përmendë me drejt në formën e pyetjes dhe të kontrolloj financat apo i harxojnë ato para ashtu siç duhet. Bi projektet që janë, apo paraja e gjithë neve taksapaguesve nuk po menaxhohet mirë. Ky është detyra misioni kryesor i Ministrisë së Financave. Tashi kësaj ministrie i futet edhe një kokë tjetër, i futet edhe një ç'të them, një në nësjetull një ar, jo ar, po ç'të them, një bostan, super bostan që është Ministria e Ekonomisë, e cila ka një mision të ndarë nga Ministria e Financave, shef si të zhvillojë më shumë ekonominë. Si ta zhvilloj sa më me efektivitet, me eficiencë, me projekte strategjike, me shpenzime më shumë, nuk e kam mendjen se të shpenzoj më pak, të administroj mirë paratë që mbledh, apo shpenzime të bëj të zgjuara dhe aq. Kuptohet që edhe aty, pra, janë dy ministri që bota, ti e përmende me të drejtë, kush i ka të dyja së bashku, Islanda i ka, po të shikosh në strukturën e ministrive në këtë. Po Islanda është 330.000 banor. E ka quajtur me vend që ta quajë Ministri e Financave dhe Çështjeve Ekonomike.
Vëndet e tjera, Ministrit e Financave i kanë me identitet të qartë. Të ndara, pra. Sepse ka një mision shumë të qartë. Kështu që u bashkuam të dy koka, një sinergji nuk pash, me shumë sinceritet. E qartë, te katër pikat kryesore, ju argumentoni këtu pse duhej ndarë në fakt Ministria e Financave. Dhe shqyqyr që më data, shqyqyr që erdi koha. Po, me pa tjetër. Pas nga 2017, pas sa i bjerë stabilisht. Duke se të shmë fakti kryer. Ministria e Financave shesit të sjellë më shumë të ardhura me të drejtë në vizionin unë, buxhetin e shtetit, ndërkohë që ajo ekonomisë... Ajo e ka të shpenzoj sa më shumë që të rritet ekonomia. Po, Ministria e Ekonomisë se si të zhvillohet më shumë. Madje nga njerë duke si në konflikt interesi, sepse kjo thot shpenzoj më shumë, financa thot prit qik se... Pra, janë në konflikt të temi me një atjetër, në 3 miliard, një do këtu, po, unë, ku do t'i gjej parat? Do rëndoj buxhetin, atë borxhin publik, ne dim që qeveria dhe shumë mirë ka bërë, do vetëm ta ulin në nivel me prodhimin kombëtar. Kështu që janë disi të ndara në atë që shpjeguam më parë. Të gjitha qeveritë të nvizon... Meri gjitha, Italinë fqinje, Greqinë, Francën, Gjermaninë që është lokomotiva e Europës, Britaninë në madhe, edhe pse ka është ndarë. Vetëm një pyetje. I kem, i ka ministrija ndryshe. Britaninë ku e gjohan ministrija e thesarit, sepse thesar është parambler. Po, vetëm një pyetje. I kanë ministrija e financave, ministrija e ekonomisë të ndarë, apo... Ka rastësit e ne që ekonomia vendoset gjithashtu edhe me fushat tjera. Financën nuk e ngatrojnë ata. Flasim për ekonomin. Ndërsa për ekonomin mund të ketë një ministri ekonomie, mund të ketë një ministri të çështjeve ekonomike, mund të ketë një ministri të strategjive, ama kryesisht të ndara me ministrin e financave. Kjo është situata ajo që i karakterizon vendet ku ne duam të shkojmë. Me të zhvilluar. Po, një prej pikave që ke dashur të nënvizoj është super Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka 30 pikuj të marveshjes asociacione. Ne duam të integrohemi, apo jo? Po, asociacione. Edhe sfida më e madhe është marveshja e asociacionit stabilizimi, sepse kemi 32 kapituj. Nga këto 32 kapituj, kjo super ministri ka 13 kapituj. Tani, hajde, se cili kapituj ka me qindra mira flet, sa kryeministri me të drejtë përmend inteligjencën artificiale të atyre dietra, në mos qindra mira dosjeve që duhet për të afruar ligjërisht, 13 kapituj, si do t'i menaxhoj kjo superministri? Prandaj, në gjykimin tim, ti e përmënde edhe si pot nga ndimoj regjia edhe me grafikun e dytë, si pikpyet e si shqetsim, do më dhënë, kjo Ministri e Financave, se në pamjet parë, kishe shumë kunguj në nësjetull, pra kishe Ministrin e Ekonomisë, krasë të financave, po kishe edhe atë ministri që ka qenë dikur të punës, flitet pak, por ama një strukturë, një drejtorie kishe për punën, për çështjet e punës, sepse ke këshillin kombëtar të punës, çështjet sociale, pra kishe shumë kunguj nënsjetur, tashti ti si ministri do dobësohesh me qenë se s'ke shumë, kjo është parit të gjërave në qikë. Po mirë, nëse do të përdorim një semplicist, nëse do të përdorim të njëjtën fjalë, për marrëveshje fjalë sigurisht, a ka disa kunguj nënsjetur tashmë Ministria e Ekonomisë? Ministria e Ekonomisë ka, sepse e merë automatikisht punën, se punën ku do t'ja lërë? Ministrisë Financave nuk e lë dot. Ministria e, do me tonë, drejtyrat për tregun e punës, për fuqizimin e lëvizjes sindikaliste, që ne e dim se si e kemi, në qëfar drejtëje e kemi, apo për shumë problemet tjera të mbrojtjes e të drejtave të punojësve tanë, do t'i ketë Ministria e Re Ekonomisë. Pra, kjo ka ca kungi që mjerë me vete, kras kulturës i do ketë aty edhe inovacionit. Për kulturën dhe inovacionit thamë, u bërë shumë mirë, për kungujt e tjerë, tani është një çështje që duhet të flasim, sepse, do më dhënë, ka nevoj për një drejtori shumë të fort të punës, të çështjeve sociale, sepse aty ne kemi shumë probleme, ne edhim edhe për mbrojtjen e shtresave në nevoj, ne edhim që Ministria e Financave ka patur edhe për parësi si para, po të ke fundit financat të japim vetëm parat, nuk të thonë në gjithë tjetër. Projekte, strategjit i ka Ministria e Ekonomisë, sepse s'kemi Ministri Punë. Dhe mirë do ishte ta kishim, por do shta më vonë. Kështu që Ministria e Financave në të kundërt nuk do pësohet, ta kuptojnë qytetarë. Ajo forcohet. Forcohet më shumë, e ndarë. Sepse përqëndron rolin e saj kyç. Qëfar është? Roli kyç t'i sjedhi para sa më shumë bugjetit shtetit, sepse është e domosdoshme, të mirë administroj financat e shtetit, të kontrolloj shumë fort financat e shtetit, dhe të bëj shpenzime të zgjuara, sepse prej saj varet. Ajo është, si thua, pika qëndrore ku edhe çdo bashki raporton. Është edhe përqendruar edhe raportimi se si përdoren paratë tona si taksa paguës. Kështu që në gjykimin tim me këtë ndarje Ministria e Financave shef më qartë. Nuk kam ato syze e dubluara sepse ka edhe halle të
misionet të Ministrisë Ekonomisë apo të Ministrisë së Zhdukur, po që qëndron në ije të punës e me radhë. Që që Ministria e Financave tani është vetëm Ministri Financash. Po, qartë. Kjo dhe është njëra anë e medaljes. E forcon shumë fort, po, e përqendron. Ja te pisa të, si thua, po, kjo është njëra anë. Po, Ministria e Ekonomisë, ana tjetër është sa vend do të ketë, pra, ky është shqetësimi kryesor. Kultura edhe inovacioni në këtë gjetje të re. Për mendimin tim, shumë ka të bëjë edhe me titullarin. Titullarin unë e di që vjen nga një eksperiencë. Në radhë parë ka qenë zëvendës drejtues i bashkisë të Tiranës për një periudhë kohë, pra di se si drejtohet. Vjen nga një eksperiencë në gjykimin tim të suksesshme në një strukturë të rëndësishme që ka qenë pikërisht ai institucion që menaxhonte automjetet tona. Ishte, si thua, drejtoria e përgjithshme. Kështu që edhe disa aktivitete në nivel edhe kulturor për ato mjetet e vjetra shqiptare, gjërat, pra lidhje me kulturën i ka dhe ai, sepse ka të bëjë shumë njësh, jo vetëm tek ne. Kudo drejtuesi një institucioni i jep pamjen e integritetit të tij, e fuqisë, e vizionit, larkpamësisë se sa është në gjendje të shikoj për institucionin. Kështu që gjykoj se këtë triumvirat ta quajmë kështu, këtë tre kokësh, pra ekonomi, tërësi, inovacion dhe kultur, ai do të di ta menaxhoj. Besoj se do të di ta menaxhoj. Ka të bëj shumë me integritetin dhe me lartpamësinë e tij. Kuptohet, ai ka qenë gjithnjë një bashkëpunëtor i rëndësishëm i kryeministrit sotëm. Kjo është një aset, sepse din se si punon me njerëz të tjerë. Megjithatë ka treguar se në role menaxheriale ka qenë i suksesshëm, pak ka qenë tillë dhe jo më kot e ka caktuar domethënë i pari i qeverisë. Kështu që Ministria e Ekonomisë nën këtë hyqëm situash, gjykoj se do të profilizohet më mirë, sepse diku kishte humbur në mes të gjithë asaj, ç'të them, ujmbledhësi parave të shtetit, kontrollit të shpenzimeve në Ministrinë e Financave. Nuk kishte një identitet të saj, por shumë e rëndësishme, sepse ti ke një bosht, nuk e ton kot, dhe shumë ekspertë të tjerë i dashuri lirë që mirë po jep 3 miliard është buxhet, për shkak të kemi folur disa herë për buxhetin e këtij viti të shtetit, për shtresat nevojë, për pensionistët, për gjitha. Po ato 6 miliard, më fal, 4 miliard të tjera që ngelen, 3.7 miliard, ku i ke? Çfarë boshti ke? Ku i shpenzon më shumë? Që të mos dalim në temat tjera. Kjo misioni i, kështu që unë gjykoj që edhe profilizimi i kësaj ministrie është me vend. Përgjithsisht jemi e përshëndes dhe jam dakord. Faleminderit shumë për gjithë zbërthimin. Faleminderit ty për ftesën.